Galeria Nacionale po bëhet gati për të nisur me pun. Pas 4 muajve pauzë do të mirëpres vizitorët e parë. Kjo pasi qeveria miratoi protokoll për mënyrën e punës së objekteve kulturore, siç janë galeritë, muzeet dhe bibliotekat për mbrojtje nga COVID-19. Kjo është ekspozita e parë e cila po bëhet gati për vizitorët pas hapjes së çifte Amamit. Mirpo në këtë hapësirë, e cila ngërthen 100 metër katror, nuk guxojnë të futen më shumë se 5 persona. Në vladiniot protokoll stoi deka na 100 kvadratni metri treba da ima maksimum 15 posetitali, što според нашите interni protokoli smetame deka je преголема бројка, бидејќи доколку во нашите големи галериски простори кои што имаат над 2000 метри квадратни примиме бројка на луѓе или посетители според тие стандарди, според тие шеми, тогаш во исто време во нашите објекти би се собрала најмалку 200-300 луѓе, што е преголема бројка за нас. Од тука ние како интерен протокол спроведовме една пракса да влегуваат максимум 5 души во исто време. Протоколи и чеверис парашеќи че хапсират да дезинфектуен 4 дери на 5 хер бренда дитес, пор на Галери Национале, për shkak të ekspozitave të cilat mund të dëmtohen nga përbërja e dezinfektuesit, një gjë e tillë nuk mund të realizohet në tërsi. Nga kjo galeri apelojnë të qytetarët që të mos i prekin ekspozitat. Çdo person që viziton objekte në hyrje do t'i matet edhe temperatura trupore. Nga ana tjetër, qendra informative kulturore nuk i kanë dalur aktivitetet. Edhe kjo qendër punon sipas masave preventive kundër COVID-19. Qiku vazhdon organizimin, do me thënë, me projekte që kanë të bëjnë me më pak publik, normal me distancë dhe maskë, edhe publiku, por edhe autorët që promovojnë librat. Promovimi i librave mbahet jashtë, pasi që edhe koha është e mirë, mbahen jashtë në parkun e qendrës informative kulturore, kurse ekspozitat hapen dhe për momentin janë të hapura. Sigurisht, pasi keni dezinfektuar duart në hyrje dhe pasi keni vendosur mjetet mbrojtëse, tani jeni të gatshëm për të vizituar ekspozitën e shfaqur në qendrën informative kulturore. Pasi të kryeni vizitën, ju keni hyrë nga ajo derë, por do të dini nga një derë tjetër me qëllim për të mos pasur kontakt me vizitorët tjerë që vinë. Nga qik thonë se nuk dihet kur do të nisin të realizohen ngjarjet më të mëdha kulturore, si që janë tingujt e qarshis, këngët e arta, talentet e rinë dhe event e tjera. Nuk dihet se kur do të bëhet hapja e teatrove dhe institucioneve tjera kulturore që përfshihen në fazën e dytë. Ndryshe, son të nis festivali Vera e Shkupit në Sulihan të qarshisë vjetër me numër të reduktuar të publikut dhe si pas protokolleve për mbrojtje nga COVID-19.